Ky është jetë për ju. Profesor Tetova, si kaluat këto ditë pushimi me rastin e ndërprerjes së kampionatit? A ju shërbeu kjo ndalesë për të rikuperuar ndonjë futbollist? Mendoj që na na shërbeu, siç të gjithëve, por më tepër fokusi ka qenë tek skuadra jonë. Mendoj që ka qenë frytdhënëse, paktën për rekuperimin e lojtarëve, sepse janë rikuperuar dy, si Sota ashtu dhe Aleksi. Mendoj janë në 100%-shin e asaj që ne kërkojmë. Si është gjendja psikologjike dhe fizike e skuadrës suaj në prag të rifillimit të kampionatit? Uh, është e vërtet, te kemi pas më tepër problem, fokusi ka qenë më tepër këtu sepse siç e dim, katër ndeshjet e fundit për 14 ditë që ishin para këtij pushimi, ishin të rënduara për ne, paktën me me të njëjtët lojtarë. Mendoj që kemi bërë një pushim të mirë që na ka shërby. Dhe pjesa tjetër pastaj është për të përballu çdo gjë për të shtrëngu dhëmbët ndeshjet që kanë ngelur. Java e 31 të kampionatit ju përball me Vllazninë, e cila renditet e treta, me 4 pikë më pak se ju. A ju jep komoditet kjo distancë nga një rival direkt për titull në këtë ndeshje? Komoditet nuk mund të them sepse janë vetëm 4 pikë, normalisht janë dy ndeshje, kështu që përderisa janë 6 ndeshje dhe ka pikë në lojë, mendoj që nuk duhet të jemi komod. Por nga pjesa tjetër duhet me mendu që gjithmonë i pari duhet të jetë i pari. Në tri ballafaqimet e mëparshme të këtij kampionati me shkodranët, keni një fitore, një humbje dhe një barazim, pra baraspeshë e plotë. Kësaj here, duke qenë se luani edhe në shtëpi, a do ta anoni peshoren nga ana juaj? Mendoj për nga forma se si është skuadra, mendoj që do të kemi një ndeshje të të kujdesshme, sigurisht që është një mini Final Four para asaj Final Four të të fund kampionatit, por mendoj të jetë një ndeshje e kujdesshme sepse edhe Vllaznia në ndeshjet e fundit ka bërë mirë. Vllaznia ka shënuar më shumë gola se ju, respektivisht 47 me 41, por ka pësuar dhe më shumë. Çfarë do të thonë këto statistika në funksion të kësaj përballjeje direkte dhe çfarë vlerësoni më tepër tek Vllaznia? Atëherë, përderisa përderisa Vllaznia ka shënuar shumë dhe ka marrë gola shumë, është një statistikë që i përket atyre që kanë një sulm mjaft të, të rrezikshëm dhe një mbr një mbrojtje të brishtë. Për sa i përket fokusit, jam i fokusuar tek skuadra ime sepse ne po shënojmë gola, por po marrim dhe gola, gjë që s'ka s'ka ndodhur më përpara. Mendoj që kjo ka ardhur vetëm për mos stabilizimit të, të disa lojtarëve që kemi pas javë pas jave. Si shpjegohen kaq shumë karton të marrë nga lojtarët e Egnatias? Unë nuk jam kundër kartonave, unë jam pro luftës. Duke qenë se jeni në krye, tek Egnatia po mendojnë më shumë për ndeshjet e mbetura të fazës së katërt apo për Final Four-in? Ne i shohim, kemi pas një mentalitet dhe vazhdojmë ta kemi atë lloj mentaliteti që ndeshjet duhet të marrin një nga një. Ne do të shohim ndeshjet e radhës, pastaj për deri në fund, përderisa janë pikët në lojë, asgjë s'është na lën komod po themi, por do të vazhdojmë gjithmonë siç kemi bërë ndeshjet e radhës. Faleminderit. Faleminderit. Do të mendoja duke qenë se ne zhvillojmë një ndeshje në orën 20. Një rast i mirë për futbollistët të cilët agjërojnë, mbajnë Ramazan dhe kështu, me nismën edhe të presidentit Demrozi, cili është mendimi dhe çfarë keni për tifozat e zjarrtë të Rrogozhinës? Mendoj, mendoj që është është mirë për çdo person që agjëron, sidomos sidomos për Edhe Vllaznia ka shumë. Futbollistët, patjetër, përderisa them futbollistët janë edhe të Vllaznisë dhe të Egnatias, është mirë, por siç e dim, siç e kemi pa, besoj edhe edhe trajnerët e tjerë do ta kenë vënë re me lojtarët agjërues që kanë stërvitje, kurba tash ditën e fundit fillon dhe dhe rëndohet e sportistëve. Dhe mendoj që kjo që është bërë në orën 20, mendoj që është një një gjë shumë shumë e mirë për për çdo futbollist dhe mendoj të jetë një augur i mirë për për të gjithë. Pastaj për tifozët, nuk kam çfarë të them, janë kanë qenë të mrekullueshëm këto këto tre ndeshje që na kanë mbështetur, por ekipi ka nevojë për ta, ata janë Egnatia, kështu që duhet të jenë në stadium.